në takim me Vučićin, edhe ta shtëpia në dark të papar pra. Po dhe? Po dhe po, jo, po thëmë më shumë sa takim, pra ishte dark vizore. Dhe më thëmë në spedita shto konstatimet të Arbenit, ka që po thëtë, ka po vinë, dhe më thëmë që s'ka interes. Dhe më thëmë Albin Kurti në në shëtë që do të reflektoj, edhe Zoti Kurti presë që të ketë takime, edhe që Zoti Kurti ka njështë i pëlqyjë pushteti, kështu që unë uroj që tjetë kështu, nuk ka dojnë pushtetja. Edhe të ta përfundoj marveshe. Unë uroj që tjetë kështu, nuk ka dojnë pushtetja. Po, nëse presim na, që dhe në fund vitit, para dy viteve nuk kryet marveshe. Harrane. Okej, kështë e zara që do të bëhet këtë vetë. Ke informacion apo? Informacion dhe. Okej, mirë. Shpesojmë posjet ashtu.